fakt nuk do të sparë në detaje duke rukuar dhe ndjes opinionit publik atë që kam biseduar me zotin Paloka, dua thjesht të konfirmoj që takimi ka qënë konstruktiv dhe me frym të plot mirë kuptimi për gjetur një mekanizëm që siguron bashkëpunim të sinqert mes demokratëve. Asnjëri prej të dyve nuk ka patur një qëndrim për asnjë çështje të caktuar, pra kemi shkëmbyer thjesht mendime dhe apeli im, edhe duke ndjekur gjithë zhvillimet e ditës sotme, është që një anshmëria nuk e ndihmon këtë proces. Demokratët kanë nevojë të jenë bashkë për të mundur Edi Ramën dhe të bashkëpunojnë në mënyrë të sinqertë për të mundur Edi Ramën, dhe këtë proces e dëmton vetëm një anshmëria. Çdo rrugë e një anshme që synon imponimin ndaj një pjesë të demokratëve që mendojnë ndryshe, nuk do të ishte zgjidhje për hallin ton për bashkët se si do mundim Edi Ramën në zgjedhjet e ardhshme lokale. Zoti Barbi, për ju një anshmëria është procesi i primareve dhe ju jeni kundër jo, këtij procesi? Unë nuk far, çfarë do të thotë për ju një anshmëri që ta kuptojmë se unë nuk jam se keni biseduar me zotin Paloka, por keni sot zhvilluar një mbledhje me kolegët tuaj të kryesisë së kuvendit. Cili është përfundimi? Ju jeni pro procesit të primareve, pra ka një qëndrim dhe çfarë propozoni ju që të gjendë një rrugë zgjidhje për të dalë me kandidatën për bashkë? E kam thënë dhe herën e parë ku mora mandatin nga kolegët, unë nuk kam ndërmend të bëj bisedime përpara kamerave, aq më tepër kur diskutoj me një koleg të grupit parlamentar. Sot kam shkëmbyer disa mendime së bashku me zotin Paloka për gjetur një rrugë se si bashkëpunojnë demokratët për zgjedhje lokale. Ku flas për një anshmëri, flas për pozicione të ngurta të secilës pal brenda grupit parlamentar. Nëse secila pal brenda grupit parlamentar qëndron e ngurtë në pozicionin e vet, atëherë bashkëpunimi minohet. Nëse kemi hyrë në mënyrë të sinqertë në këtë proces, nuk do duhet të minojmë dialogun, mirë kuptimin dhe mbi gjitha bisedën e sinqertë mes njëri tjetrit. Këtë nuk kuptojnë qytetarët dhe antarët e PD-s. Ndjes. Ju thoni qëndrojnë të ngurtë. Për çfarë qëndrojnë të ngurtë? Pra të flasi pak më hapur, sepse ju jeni në një proces, thatë që sot ka patur zhvillime me çfarë keni dëgjuar, pra e keni për procesin e regjistrimit të simpatizantëve dhe për regjistrimin edhe për çështjen e primarëve, pra çfarë qëndrojnë të ngurtë? E kam për procesin të e kam për unë nuk kam ndjekur procesin e zotit Berisha, besoj se zoti Berisha nuk ka ndjekur procesin që ne kemi bërë në mbledhjen e sot. Në ajo që un po them është shumë e qartë për antarët e Partisë Demokratike, për demokratët, po mbi gjitha për shtetarët që duan të sjedhin ndryshimin në njësitë e tyre vendore, në zgjedhjet e ardhshme vendore. Do duhet që të kryohet një moment bashkëpunimi i sinqert mes demokratëve për gjetur një kandidat të përbashkët fitues. Nuk është qëllimi vetëm të kemi një kandidat përbashkët. Do duhet kemi një kandidat të përbashkët fitues, që jep fitoren Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme lokale. Zoti Bardhi, nuk i bëhet negociata në sedin e Partisë Demokratike, po zgjodet një ambient. Okay, sepse takimin e kishim tërësisht informal, një kafe pune mes dy kolegësh. Më vjen shumë keq që për ju ishte e lodhshme për na ndjekur ku unë dhe zoti Paloka pim kafen e mëngjesit, por ishte një takim informal mes kolegësh të mandatuar për të eksploruar mundësitë e bashkëpunimit mes demokratëve. A nuk mendoni se ky proces i bashkimit po ndodh në një mënyrë shumë të ngadalë dhe po e dëmton një kohësisht edhe vetë Partinë Demokratike? Jemi shumë afër zgjedhjeve dhe ende nuk ka ndodhur procesi i bashkimit dhe kur gjetëm modaliteti për të bërë të mundur këtë bashkim. Qëndrimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike i shpallur të hënën e javës që shkoi ka qenë që jemi të gatshëm të nisim punë që atë ditë. Ju besoj jeni të njohur tashmë, do opinioni publik është i njohur,
me faktin që Zoti Paloka që ishte mandatuar nga pjesa tjetër e grupit parlamentar ndodhe në një vizitë zyrtare jashtë vendit dhe sapo është kthyer sot ne kemi zhvilluar takimin që ju informova. Faleminderit.